ka kaluar më pak se 2 javë nga momenti i shpalljes thirrjes, deri tani kemi 2 kandidime. Ajo që ka është e rëndësishme që duhet theksuar është që Këshilli në një moment të dytë vendosi të bënte një lehtësim të dokumentacionit që u kërkoi kandidatëve përmes një emaili që u çua të gjithë prokurorëve të Republikës, lista e dokumentave që kërkoi prej tyre në dokumentin e shpalljes, dokumentin e shpallur të thirrjes për aplikime, u lehtësua ndjeshëm. Kështu që shpresojmë që ky lehtësim do të jetë akoma më inkurajues për kandidatët që të vijojnë të paraqesin interesin për këtë pozicion të rëndësishëm. Natyrisht përfitojmë nga rasti për të bërë një thirrje tjetër të radhës për gjithë prokurorët me integritet dhe profesionalizëm që të mos humbin këtë mundësi që u vjen një herë në jetë. Pra mundësinë për të bërë prokuror të prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar.